për t'ja largu Serbisë çdo lloj mundësie që më u anku në mënyrën e akomodimit pakicave nacionale në Kosovë, që përfshin gjitha nivellet e organizimit shtetënor. Mos harroni, ne kemi humbë qëllimin në marrëveshja 2013-s nuk ka të bëjë me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Ka të bëjë me shpërbërjen e strukturave paralele dhe integrimin e tyre në institucionet e Kosovës. Dhe jo rastësisht Serbia ka filluar me bojkot e ka rikthyer gjendjen në këtë situatë që është tash. Qeveria aktuale thotë që tash në sa vite të njëjtat struktura paralele kanë vepruar dhe veprojnë pjesën veriore të Republikës së Kosovës. Është ky ekzekutiv që po i lufton të njëjtit, madje ditën e sotme dy organizata ilegale u shpallën organizata terroriste. Është ky ekzekutiv i cili serbët e integrum i ka ballafaçuar me bojkot. Nuk ka qenë vetëm Kosova që ka investuar në integrim. Sepse marrveshja thotë dizolë, shpërbërje dhe integrim. Dhe natyresht, kjo shpërbërje dhe integrim ka ndodhë dhe rasën e mrashëm, ne kemi pas me ushtrinë qëllimtare të Kosovës. Rasët janë pa krahasueshme, por shpërbërje e ushtrinë qëllimtare të Kosovës është qëtë shpërbërje e plot dhe integrim pjestarve, një pjesë të tyre në TMK, një pjesë të tyre në shoshninë civile, edhe një pjesë që ka mbetë ma dhe shku në tregun e punës. Dërsa integrimi i komuniteteve sërbë që është lidhë në atë kohë me mbrojtjen civile dhe institucionet paralele në Kosovë, ka qenë shpërbërje dhe integrim në institucionet. Mandej, partnerët tonë, evropianë dhe amerikanë, veçanti, janë morë shumë me trajnim, me pregaditje dhe me integrim të atyre njerëzve. Se cili mundet me thonë, por, a integrim dështoj një ditë. Po, ka dështu një ditë, sepse ne lojalitetin duhet me kuptu, nuk mujmi me ble. Lojaliteti është proces, integrimi e proces. Do ku, të dikush dolë ma pak ku, të dikush dolë ma shumë ku. Ne kemi problemi me Serbinë dhe duhet me di që Serbia integrimin tonë e ka ataku çdo ditë. Integrimin e Serbët Kosovës e ka prejkë çdo ditë. E ka testu lojalitetin e tyre me Serbinë, jo me Prishtinën. Po, pse ne kemë dështu në rrugën e ati integrimi, pse ne dështumë që ata mësë me bojkotu, kjo që është e krej tjetër që do të me dhonë të kusht tjetër përgjegja, por aja situatë kanë ndryshu tani. Që të mësë dështojmë edhe të dalim për i kësaj situatën LDK, sikur e keni një plan, a mund të flasim pak për të, se jemi thuaj se në fund, zotë Jazin.